But I need to say here that the judges, to my surprise, asked me questions that seemed remarkably biased. They didn't sound like questions that were fact-finding. Persona që janë të rëndësishëm si James Rubin nuk I thojnë me lehtësi të madhe çdo fjalë. Nuk e komprometojnë veten në moshën 65 vjeçare edhe në emisionin që e kanë të përbashkët me ish-gruan e vet, që thirret X-Files, e ish-gruaja vet është hiq ma pak se Christiana Manpur, le të themi diva e gazetarisë botnore ndërkombëtare. Pra këtu, kur e kreu dëshmin në tribunal, James Rubin shkoi në mision aty dhe tha që është I brengosun me mënyrën se qysh I kanë bë pyetjet gjyqtarët, pra jo prokurori. Kur I kena thonë na qëto sene, disa prej nesh, edhe ata që kanë qëllim të mirë, jo këta të pushtetit, po dhe do të shoqënisë civile na kanë thonë, leni bre mos u përzini se ajo gjykatë e pavarën. Tash kur e ndëgjon qysh mundesh, si më thonë, me prit me qetësi gjykimin, ku hiq ma pak se James Rubin, I cili bashkë me Madeleine Albrightin, janë njerëz që kanë themelu tribunala ndërkombëtar, siç është ai për ish Jugosllavi. Edhe ky është I shokuar me mënyrën se si ja kanë bë pyetjet gjyqtarët. Se për ju që jeni laik, që nuk e keni drejtësinë të kryme, nuk e keni profesion drejtësinë, po ju tham, në sallën e gjyqit, kur futesh aty, avokati edhe prokurori janë dy palë të barabarta para trupit gjykues. Gjyqtarët aty e shohin njëjtë, do duhej me po njëjtë. Si prokurorin, si avokatin e kriminalit më të madhit, sepse te gjyqtari këta njerëz janë edhe më tutje të pafajshëm. Në rastin e Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit, Jakub Krasniqit, trupi gjykues, dy për gjyqtarëve janë bë palë me prokurorin. Ju turrën dëshmitarëve. Dhe mi hangër për zgjallë, ju bojnë pyetje, se më thonë, veç as ju thojnë pse po dëshmonin favor tina. Ku është Ministria e Drejtësisë? Ku është kryeministri? Ku është presidentja? Qohen e shajnë se cilin gjyqtar dhe prokuror të Kosovës, kur vendimet e tyre nuk I pëlqejnë. Asnjë fjalë. Pra du të më ardhë një zyrtar I naltë si James Rubin edhe më thonë që hej, që ka është një kaos I madh të ndodh. Këty në mja u shpu hunën nuk e fuli një fjalë. The prosecutor gets to make his case. The defense makes its case. The judges are supposed to be just gathering evidence so they can sit down and make a judgment. And from the questions I got from some of the judges, I got the feeling that they had already decided that the KLA was a perfectly functioning organization and that Hashim Thaçi sat at the top of it, which is not true. So the first answer to the question is this tribunal has to do the right thing, has to basically declare them not guilty